Sot është një ditë si tepër e veçantë. Edhe se më 25 nëntor, e ja si këfallem tu në kryezës dhe në bulur e mushi bora. Duke dal nga katuni vjetër, ishte një stuhi e pa ndërprerë. Dhe siç duket do ta zbardhi bora edhe këtu në bregun e projt Rubigut. Proj katuni vjetër. Ja ku e zbardhi tek Maja Falës dhe kjo është e pa zakon e ditë dhe sotshme dhe proja është një lumë i vërteti rëbyr dhe Maja Falës të mudur nga borë. Sepse janë akoma gjethet e parame. Praja ku zbardhi bora në malin të Rubikut. Thank you.
shifta nesër dhe të zbardhu nga Debora. Duke u futur në rubik. Thank you.